Kombëtarja kuqezi, siç e dini tashmë, ka hedhur vështrimin nga Euro 2024 për fazën e grupeve, por ne do të lëm pak pas pjesën sportive për të marrë edhe me një pjesë tjetër shumë interesante, siç është ajo e logjistikës. Unë kam kënaqësinë që të kem në një lidhje të drejtë për drejt konsulën e nderit të Shqipërisë në Gjermani, Anduena Shtefan. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne sot, Anduena, të shoh edhe të veshur me bluzën e kombëtares, një kënaqësi që jeni në RTS 24. Mi mbrëma, nuk e heqim fare më bluzën e kombëtares deri në fund të kampionatit. Ndërkohë, pa humbur kohë, kam përshtypjen që një ndër, le të themi, këto ditë për ju, një ndër çështjet më të diskutuara, kam përshtypjen që ka qenë edhe, le të themi, pjesa e tifozërisë shumë e rëndësishme, kanë qenë ditë të ngjeshura dhe të ngarkuara apo jo? Po, kemi kaluar dy ditë shumë të ngjeshura, por edhe shumë të rëndësishme. Dita e mbritjes së kombëtares tonë, një ditë që ka kaluar me një pritje të shkëlqyer të fëmijëve. Ne kemi parë videot e ekipeve të tjera, mund të them që Shqipëria ka shkëlqyer në mbritje dhe ka shkëlqyer edhe në ditën e open training, por si shkollës që nuk e kishim shumë të mirë, diellin duhet na e çonin çik nga Shqipëria në Gjermani. Duket sikur të paktën e kemi diellin këtu për të sjellë sukses me zemër shqiptarëve atje dhe kombëtarëve shqiptare. Ndërkohë kam përshtypjen që përgatitjet kanë nisur që tani apo është ende herët? Jo, përgatitjet tash janë në fund fare dhe mund të them që janë 99% të mbyllura. Ndërkohë atmosfera atje si ka qenë në këto ditë të mbërritjes së kombëtares, ti e cek e pak le të themi në fillim kur nisëm bisedën që dita kryesore kanë përshtypjen që është pritur edhe atje me shumë kënaqësi nga ju personalisht, por edhe nga gjithë shqiptarët që ndodhen në Gjermani, si ka qenë atmosfera, nëse mund na thuash pak më tepër? Në landin ton jetojnë mbi 150.000 shqiptarë dhe mund të them që 36.000 e klasës së parë që kishin fest në avetares dhe patën fatin, ndoshta një kujtim për gjithë jetën e tyre që të priste kombëtare në aeroport, kanë bërë xhelos të gjithë bashkëmoshatarët e tyre. Të njëjtë gjë mund të them edhe për datën 10, ku 40 fëmijë sportistë të 14 shkollave shqipe nga 10 qytete të landit ton shoqëruan kombëtare në daljen e tyre në pist. Interesi është i jashtëzakonshëm, dëshira për të takuar të gjithë sportistët, të gjithë lojtarët e kombëtares është e padiskutueshme. Për ditë rreth qendrës Kaiserslautern ka me 10 qytetarë që presin kur të dalin në një nga lojtarët që të lërë një autogram, që ta përshëndesin, por mund të them që është një atmosferë jashtëzakonshme, një dëshirë shumë e madhe edhe nga lojtarët për të komunikuar me publikun, nga ekipi organizativ, nga presidenti Duka, të gjithë janë në komunikim shumë të hapur, shumë miqësor me bashkëqytetarët tanë këtu, kudo që kombëtaren e kemi, dhe duhet të përmend që edhe gjermanët i kemi bërë pak shqiptar këtë javë. Shumë e bukur kjo, në fakt, edhe nëse gjermanët pse jo të bëjnë pak tifo pas, si të bëjnë për Gjermaninë sigurisht, edhe për Shqipërinë me që pas kanë këtë qasje që po më thua, ndërkohë nga ana tjetër kanë përshtypjen që teksa po shikonim edhe pamjen në krahun tënd kur ti po flisje, duket sikur shqiptarët atje, edhe pse në ditë me shi, mezi kanë pritur që të takojnë futbollistën tanë të kombëtares, kanë pasur mundësi të takojnë, me sa kuptoj. E kanë realizuar këtë ëndër. Po, ata patën mundësi të takonin kombëtaren, duhet falenderoj vërtet edhe trajneri Silvino që e mbylli një sy kur në përfundim të trajnimit të hapur apo shërbimit të hapur, lojtarët ndejtën me fëmijët, ndejtën me bashkëqytetarët, komunikuan, bën foto, bën nënshkrime. Ishte një atmosferë jashtëzakonshme dhe them që për të gjithë palët ishte një emocion shumë pozitiv, por edhe lojtarët u ndjen shumë mirë, se edhe ata sigurisht që e ndjejnë i përcillet emocioni dhe gjithë publiku që mezi i ka pritur. Ja kjo për shkakun që shikoni në ekran tani është pamja e 40 fëmijëve sportistë, talente të reja, 80% e tyre në fushën e futbollit dhe shpresoj që disa nga ato në një kampionat tjetër në Gjermani apo kudo që të jetë, t'i shikojmë në fushë. Do t'ishte pse jo shumë kënaqësi dhe sigurisht teksa shikon që ka shumë të rinj që e pëlqejnë në futbolin edhe duan të jenë pjesë e tyre. Ndërkohë, çfarë do doja të konstatoja që edhe ti e ke pak ka të bëjë me faktin që edhe vetë lojtarët kuqezi kanë emocione. Tifozët janë një lojtar plus për ta, kam përshtypjen. Patjetër. Ne patëm një fat shumë të madh sepse gjithë dita kishte shi. Në momentin që të 40 fëmijë u mblodhën për të pritur kombëtaren që të dilte në pistë, shiu pushoi. Edhe ishte kështu si një ogur shumë i mirë. Mbas asaj na filloi një shi shumë i madh, po asnjë nuk u largua nga fusha.
të gjithë pritën deri sa mbaroi stërvitja që të takoheshim me kombëtarët, do kishin ndetur aty edhe sikur do binte shiu prap rrëkesit që ishte në momentin që filloi stërvitja. Dhe kjo sigurisht që lidh, sepse ata e ndjejnë prezencën e publikut edhe e shpërblyen publikun për edhe për dëshirën e tyre për të ndejtur, por edhe për mos largimin, pavarësisht kohës dhe shiut. Ja këtu që për shumë për shikoni një foto me 5 nga mësuset e gjuhës Shqipe të Düsseldorfit, Duisburgut, Gelsenkirchenit, Borkeni, Boholtit, Felbertit, të cilat ishin shumë të lumtur, apo ishin dhe shumë të emocionuara, që patën mundësinë të takonin ekipin organizativ, drejtorin e kombëtarit, drejtan Baba Mustën. Ja shikojmë edhe këtu në foto, kjo është shkolla për shembull e Dortmundit, që është qyteti që do mirëpresi kombëtarin të premten. Pastaj patën mundësi të flisë, të takonin trajnerin, patën mundësinë të takonin presidentin, sekretarin e përgjithshëm dhe pastaj të gjithë lojtarët. Patë mes njerëzve të ardhurve edhe ata që kishin vështirësi, ishin me vështirësi lëvizje invalid, por që asgjë nuk i ndaloi as shiu, as kufizimet trupore që të vinin edhe të ta prekni kombëtarën. Ishte një moment shumë emocionuas kur një person pothuajse u përqafua nga çdo lojtar i kombëtarës. Ai ishte në karrocë, nuk mund të lëviste, me një bllokim muskular edhe në fytyrë, po gëzimi i tij nuk disi ta përshkruaj, ishte shumë emocionuese. Dhe duket në fakt edhe nga fotot, teksa mund të kalojmë edhe një tjetër pikë, kam përshtypjen të bisedës tonë, çfarë i takon edhe le të themi përgatitjeve apo masave që Gjermania ka marrë sa i përket edhe pritjes së tifozëve që le të themi për pak ditë do të jenë atje. Po, në stadiumin e Dortmundit pritet të jenë 65.000 tifoz, sigurisht për Shqipërinë dhe për Italinë. Mund të them që ka një interes, ka pasur një interes shumë të lartë edhe për tifozat nga Italia. Edhe Italia ka një diaspor shumë të madhe në landin tonë. Ajo që ju shikoni në hartë është rruga që do bëjnë tifozët nga pika e stacionit qendror të trenit dhe deri në stadium. Tifozat kanë dy alternativa. Ata mund të devijojnë nga stacioni qendror i trenit për të shkuar në pikën e parë, Westfalen Park, në krahun e djathtë të fotos, në të cilën do të mblidhen edhe tifozat kuqezi. Aty do të nisë edhe marshimi i të gjithë tifozave, pritet të jenë deri në 3000 veta, po ndoshta edhe më shumë, që do të dëshironin të ecnin bashkë në tingujt e muzikës, me megafonat, me banerat, me veshin kuqezi deri në stadium. Dhe në pjesa tjetër e tifozëve, të cilët mund të ecin përmes qelimit të Gjelbërt, në një distancë prej 2 e prej 4 kilometrash, një gjë shumë e veçantë kjo qytetit të Dortmundit, që qyteti e ka shtruar për ta lehtësuar sa më shumë lëvizjen dhe orientimin e tifozave në këtë ditë. Do tjetë pra një letemi rrugtim i thjesht edhe si pas shpjegimit që ju bët, por edhe si pas hartës që ne pam, që ndoshta edhe publiku që në ndjen nga ekrani, pse jo të ketë letemi një qasje më të qartë të kësaj letemi rrugtimi që do të kenë ata për në stadium. Po, pikërisht, për ne është shumë e rëndësishme që të fillojmë të transmetojmë informacione sa më të sakt për të gjithë ata që do jenë atje me dhe pa bilet, që dëshirojnë të ndjekin ndeshjen në qytetin ku do luhet ndeshja, pra në Dortmund. Ne këto ditë do fillojmë edhe përmes gjithë kanaleve të diasporës të shpërndajmë këto informacione. Këto informacione janë të gjitha të bazuar në faqen e federatës, fshf.org, Euro24, qyteti i Dortmundit. Ne do të përsërisim në çdo ditë këto, sepse do kishim shumë dëshirë që bashkëkandidatarët tanë të ndjenin ndeshjen, të kishin sa më pak vështirësi dhe të orientoheshin sa më lehtë. Ndërkohë shoh edhe në materialet që ju na keni nisur që do të ketë edhe parqe ku mund ta shikojnë falas ndeshjet përpara se le të themi përpara se të kalojmë në detaje të tjera të masave. Po, në Dortmund. Për ata që janë në Gjermani, kuptohet. Në Dortmund, qendra e qytetit, rreti i mbrojtshëm i qytetit, si analog do ishte Unaza e vogël e Tiranës. Ajo do të jetë gjitha një fan zone, një zonë ku do ketë ushqime, pije,
aktivitete të ndryshme dhe në zemër të kësaj zone është edhe pika e parë ku ka public viewing. Kjo pika ka 4 ekrane të vendosur në kurisë të njëra tjetrës, është Friedensplatz dhe është me një kapacitet pak më të limituar se sa opcioni i dytë, këtu mund të rrinë deri në 6000 veta. Ndërsa public viewing, që është shumë specifike dhe shumë e veçantë në qytetin e Dortmundit, gjendet vetëm 25 minuta larg stadiumit, është Westfalenpark, parku i Westfalis, i cili do ketë një ekran gjigant prej 144 metër katror në një skenë të integruar, në të cilën të gjithë ata që nuk do kenë mundësi të kenë biletë, do kishin mundësi të argëtoheshin, të ndiqnin ndeshjen. Aty do ketë dhe DJ, do ketë dhe muzik, do jenë këngët e tyre të preferuara të këngëtarës tonë, kështu që jam e bindur që jo vetëm kaq, por edhe brohorimat e publikut në stadium aty ndihen live. Ndërkohë, duket sikur do të jetë një atmosferë fantastike, siç ka qenë gjithmonë në fakt pjesëmarrë dhe siç është vetë futbolli, por nëse flasim teknikisht, shohim që keni edhe informacion sa i përket edhe rregullores së stadiumit. Ndoshta shumë persona që na ndjekin tani nga ekrani mund ta kenë vizituar më herët stadiumin në Gjermani, aty ku edhe do të luhen ndeshjet përkatëse me Shqipërinë, por ndoshta ka nga ata të cilët edhe mund të duan të dinë disa rregulla tipike që ndonjëherë edhe i harrojnë apo të paktën të mos gabojnë. Unë do doja të shfrytëzoja emisionin tuaj dhe ju falenderoj edhe për këtë mundësi që po na jepni, që ata ti referohen patjetër faqes së FSHF-s, rregullat fshf.org, Euro 24 Dortmundi, si dhe çdo burimi tjetër zyrtar, qoftë edhe të faqeve të shoqatave të diasporës, siç është shoqata Ideal, për të marrë informacionin e saktë çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet. Ky kampionat është pak i veçantë nga kampionatet e tjera, rregullat e sigurisë janë akoma edhe më të forta dhe do t'i lutesha të gjithëve të kenë kujdes, të mos marrin cash me vete, shumë lek me vete, të mos të kenë të ruajtur në celular numrat e telefonave të e institucioneve bankare në rast se mund të mbasin kartën e kreditit, të ketë të ruajtur në telefon numrin e ambasadës shqiptare në Berlin në rast se mund të mbasin dokumentat e udhëtimit, por ajo që është shumë e rëndësishme është në stadium nuk lejohen, në stadium është situuar si në aeroport, lejohen vetëm pak gjëra dhe pak flamuj që nuk janë më shumë se 50 cm, që janë me dru, që janë të miratuar nga UEFA, unë po marrë vetëm flamujt se e di që të gjithë e kanë me shumë dëshirë këto, lejo të merë dhe një mje qante vogël, kështu që sa më letë të uzdojnë dhe sa më sigur të uzdojnë, aq më pak probleme do lindin. Më vjen mirë që i transmetojmë këto informacione, sepse ndonjëherë duhen theksuar, mendohet sikur sigurisht të gjithë i dim, sepse realisht i dim, po më vjen mirë që ju i përmendni për në mënyrë që të vim në ndihmë edhe publikut. Shoh që kemi edhe aplikacionin zyrtar të Euro 2024, ju përmendët datën të FSHF, po padyshim edhe të Euro 2024 si një le të themi hint për publikun që na ndjek për çdo informacion të detajuar. Kam përshtypje në këtë aplikacion apo jo? Po, edhe këtu kemi një risi, sepse për shembull në këtë kompeticion nuk ka asnjë lloj bilete të printuar, biletat janë vetëm përmes aplikacionit. Ajo që është paksa konfuzuese është fakti që UEFA ka krijuar dy aplikacione. Njëri aplikacion quhet UEFA Tickets dhe të gjithë ata që kanë bler bileta ose që miqtë e tyre i transferojnë biletën, duhet ta kenë patjetër këtë aplikacion në mënyrë që të sigurojnë marrjen e biletës elektronike dhe kalimin e tyre tek miqt apo të pranojnë kalimin nga miqt tek ata. Aplikacioni i dytë që është shumë i rëndësishëm për ditën e ndeshjes, si për në stadium, ashtu edhe për lëvizjen e tyre nëpër qytete, është aplikacioni UEFA Pass. Ky aplikacion ka biletën, ka po të njëjtat të dhëna siç ka dhe aplikacioni tjetër, pra të njëjtën adresë emaili dhe do të rishja vëmendjen e të gjithëve të kenë kujdes të mos krijojnë dy aplikacione me dy emaila të ndryshëm. Duhet të jetë i njëjti email në të dy aplikacione. Në këtë aplikacion ato kanë FanPass dhe me pasaportën e tifozit FanPass, ata kanë mundësi që në çdo kontroll të autoriteteve të tregojnë që e kanë biletën me vete. Kjo është bileta si për trenat rajonal në të cilët do lëvizin në landin ton, ashtu edhe për trena, ashtu edhe për stadiumin në momentin e hyrjes.
Ndërkohë kam përshtypjen që mund të flasim edhe diçka le të themi që jemi drejt fundit, ekziston edhe frika e huliganëve apo jo? Ka marrë masa kam përshtypjen policia? Pa ja le të themi kështu që media është forcë e madhe, për shembull, media gjermane e gjithë bota pati një transmetim të jashtëzakonshëm të pritjes shumë të veçantë të kuqezive kur erdhën në landin tonë. Ishte një emocion shumë i veçantë dhe e rrit theksoj që ato fëmijë të klasës parë dhanë një bukuritë jashtëzakonisht të veçantë dhe një çiltërsi jashtëzakonisht të madhe këtij kampionati. Ne fillojmë dhe me gërmën A, por 4 orë më vonë, pasi ishte një publikim i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, një publikim super pozitiv për Shqipërinë, për shqiptarët, për të gjithë ne, 4 orë më vonë në media u pa një publikim me një pretendim se ultrasi shqiptar dhe ata polak po bëheshin gati, kishin mbritur po në të njëjtën orë, në të njëjtën ditë në Dortmund apo në landin tonë, informacioni ishte i pasakt dhe i pa sistemuar, por kishin ardhur për të vendosur që të krijonin një situatë ndoshta të padëshirueshme gjatë kohës së përgatitjes edhe në stadion. Unë mund t'ju them që në ditën e stërvitjes së hapur ka qenë një ditë aq e ngrohtë dhe aq vlazërore dhe aq komunikuese sa që nuk ka asnjë lloj shansi që këta persona të cilët pretendohet nga media se do kishin dëshirë të prishnin këtë atmosferë, të prishnin imazhin ton, t'i bënin dëm vendit të tyre, t'i bënin dëm vetes tyre, familjeve të tyre, thjesht ndoshta për një ego dhe mungesë bilete. Ne kemi me qindra shqiptarë që nuk e kanë biletën dhe që mezi po e presin kampionatin. Në ditën e marshimit me datën 15, ne do fillojmë në orën 7:01 çerek në parkun e Vesfalis. Ne do marshojmë të gjithë me kuqezi, me muzikë dhe me banderola dhe me banerat të cilat UEFA i ka të gjitha të miratuara. Unë i bëj thirrje të gjithëve atyre që dëshirojnë të jenë, të vinë, të shoqërojnë marshimin. Dhe ata që nuk kanë bilet, të vazhdojnë edhe 800 metra më tutje të shikojnë ndeshjen në parkun e Vesfalis. Nuk gjej asë një arsye që një shqiptari përgjeshëm të donte, të sabotonte një ngjarje kaq të madhe dhe të prishte një imazh kaq të mrekullueshëm të kombëtarës tonë deri në këtë moment që po flasim dhe jam e bindur që të mbetet kështu. Duke uruar sa më shumë suksese kombëtarës sigurisht dhe duke të falenderuar që ishe me ne, unë them të ndajemi këtu dhe pa dyshim keni një sërish gjithmonë një ftesë për të folur gjithmonë për të rejat më të fundit rreth kombëtarës. Faleminderit shumë. Jeni të mirëpritur në çdo kohë, ju falenderoj dhe suksese.